Policia e Beratit ka parandaluar një tentativë vrasje, teksa në kërkim janë shpallur 3 persona. Ata janë me inicialet HB 55 vjeç banues në Kosovë, AS 30 vjeç banues në Korçë dhe EG 43 vjeç banues në Tiranë. Pas marrjes së informacionit në rrugë operative për një vrasje që do të kryej në Berat, policia ka ngritur pika kontrolli me shërbime gratsk në disa rrugë dhe fshatra ku dyshoj se mund të kryej kjo ngjarje kriminale. Shtetasi që kishin planifikuar këtë atentat, në pamundësi për të realizuar qëllimin e tyre, të gjendur nën presionin e policisë, kanë fshehur automjetin brenda të cilit kishin mjetet për kryerjen e krimit dhe duke përfituar nga errësira, janë larguar në zona të pyllëzuara. Policia arriti të gjendë dhe të sekuestronte automjetin e autorëve, në brendësitës të cilit u zbulua një motomjet i vjedhur, dy skafandra, veshje kamuflazhi, një armëzjarri automatik me silenciator, një pistolet me silenciator dhe një sasi municioni luftarak. Në vijim në kuadër të operacionit policor të koduar objektivi, nga kontrolli në banesën e njërit prej shtetasve të shpallur në kërkim, konkretisht në banesën e shtetasit EG, u gjetën dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale edhe dy radiomarse dhënëse, dy lbi, dorashka dhe lënë ndjekse. Materialet proceduriale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Berat për veprat penale, sigurimi kushteve dhe mjeteve për të kryer vrasje dhe prodhim dhe mbajtje pa leje e armëve shpërthyese dhe municionit luftarak.